është ajo e famshme e hotianve. Lime e Zotit pushka e hotit. Edhe unë, lime e Zotit pena ime. I dal Zot vetë, kur të mos i dal Zot vetë, unë dignitetit tim. Kur të mos i dal Zot, unë do të dignitetit tim, unë nuk meritoj të ekzistoj. Po unë i dal dhe jam i fort dhe i pam poshtur për atë vërtetës. Nuk kam nevoj për mbështetjen e askërkujt. Nuk kam kërkuar ndihmën e askërkujt. Po luftojmë së bashku me ju për të rikthyer pluralizmin, për të rivendosur sovranitetin, për të rikthyer votën e lirë, për të rikthyer lirinë. Ky është misioni. S'ka asgjë të bëhet asgjë të përbashkët me një betejë me Lulbravën.